Silvio, sa kohë keni dashur që të përgatisni këtë listë dhe sa herë keni ndruar këtë listë? Sekond. Kjo është pyetja e parë dhe e dyta është ne jemi mësuar të luajmë me Cikalleshin, Seferin dhe Hasanin me futjen e personazheve të rinj në kombëtar, a do të ndryshojë loja e ekipit kombëtar? Ma guarda, I like when people call me Silvio. He's a my father just say Silvio. Because you are from Lushnja now. Yeah, Lushnja. No, to be honest, I like it. But no worries about Silvino, it's okay. Like it. Ho 3 mesi da lavorare. 3 mesi da lavorare su questa lista, per cortesia, Fetion. Facciamo adesso un duetto, vai. Kemi 3 mesi që punojmë me këtë listë. Cambiato tante volte. Ka ndryshuar shumë herë, pa tjetër. In questa lista è stato da 3 giorni, l'ultimo 3 giorni. Dhe kjo listë, po themi, kjo listë finale është produkti 3 ditëve të fundit. Un'altra parte della domanda è si cambia qualcosa? Certamente. Non si ndryshon diçka, patjetër që mund ndryshoj. Lo è detto, ragazzi, non c'entra niente con la fase di qualificazione. Ripeto, non c'entra niente, è un altro campionato. Se uno dice, ma con Aisa Sferro abbiamo fatto questo, non c'entra niente, è un altro campionato. Nuk ka lidhje fare me fazën kualifikuese, është diçka tjetër, për finalet europiane janë tjetër specifik, nëse dikush më thotë për luajtët këshu me iqet Faroe, pa është shumë, s'ka lidhje asgjë me kualifikuese. Noi dobbiamo portare, i migliorare, portare qualcosa in più, per un europeo che ha un livello di campionato e di torneo molto alto, e noi dobbiamo certamente provare di fare qualcosa in più. È giusta la domanda. Ne sigurisht që duhet provojmë të bëjmë diçka tjetër, duhet të provojmë të bëjmë diçka më shumë në këtë European. Ju përshëndes. Ju si trajner me Shqipërinë keni bërë shumë mirë në fazën e grupeve, por jeni i ri për finalet e Europianit, megjithëse si lojtar keni qenë nivele të larta. Gjithmonë thuhet sa më tepër arrin në momenti vendimtarin për shumë rritën emocionet. Ju vetë sa i ndjeni këto emocione, sa të vështire keni që tjeni i qetë për t'ja transmituar qetësinë dhe lojtarve. Falim derit. Se ho capito bene, per non rispondere a qualcosa che non è la domanda, Fetio, mi chiarisci un poco, vai. Sentite la pressione, perché per voi è una cosa nuova la finale dell'Europeo. L'altra cosa deve essere qualificazione, le finali sono un'altra cosa. Quanto alto è la pressione? Perfetto. Sì. Quanto riguarda la qualificazione, quello è completamente diverso. Abbiamo fatto bene, certo, ma dopo c'è un torneo lì che è diverso, come si gioca, tutto è diverso. È un livello altissimo. Quanto riguarda run the pressure, noi la pressione non ce l'abbiamo, in senso, noi dobbiamo andare e giocare, migliorare e provare. Chi ce l'ho io nel mondo del calcio è che ogni partita di calcio è un miracolo. Può succedere tutto,
tutto. Guardiamo tanti gare nel mondo, sappiamo, eh? L'ultimo mondiale Qatar non... ha iniziato una gara, la prima gara forse del mondiale, una partita, una gara può succedere tutto. Noi andiamo a giocare, riconosciamo la forza del nostro avversario, certamente loro giocano non per andare in avanti, loro tre giocano per vincere l'europeo, ma noi dobbiamo trasmettere tutta la nostra fiducia, l'anima, il cuore che è questa squadra. Noi, e questo sì, questo rimane. Il cuore e l'anima e lo spirito di squadra è quello che noi dobbiamo portare all'europeo, togliere tutta la pressione dei nostri calciatori e andare a correre in quello innegoziabile. Anima e cuore da dentro del campo non si negozia. Io penso che è quello che dobbiamo esserci noi. Pra sigurisht ne duhet të transmetojmë lojtarëve shpirtin e duhur që ata të hyjnë në fushën e lojës me grintën e duhur. Sigurisht kualifikuesit janë diçka krejt ndryshe, ne kemi bërë mirë patjetër, por tani jemi në një tjetër fazë, në nivel shumë i lartë. Sigurisht presion nuk është se kemi shumë presion, por ne duam të luajmë mirë, të përmirësohemi dhe sigurisht të provojmë sa më shumë në këto finalet europianit. Futbolli në fakt është një mrekulli në vetvete, në ndeshje mund ndodhi gjithçka, mjafton të kuptojmë çfarë ndodhi në Katar ndeshjen e parë. Pra i referohet Argentinës që humbi me Arabinë Saudite, pastaj shkoi dhe fitoi. Jo, not det Argentinë. Si, ma. Ah, quella è una roba di loro. Sì. Pra e po luajmë ndaj tre kundërshtarëve shumë të fortë që nuk janë në këtë kompeticion thjesht për të shkuar sa më lart, por kanë ardhur në këtë kompeticion për të fituar trofeun dhe ne kemi parasysh të gjë, ne duhet të transmetojmë pra stafi teknik duhet të transmetojë lojtarëve karikimin e duhur dhe që ne të hyjmë në fushën e lojës me shpirtin e duhur dhe të heqim atyre lojtarëve presionin.